Gëzimi ose dëshira më e madhe ime është se unë 12 vite jetoj në këtë komunë, në këtë kanton dhe kam dashur që një delegacion ose një person nga kjo komunë ku jetoj që 12 vjet të takohet me personin e parë të komunës sime ku kam lindur dhe jam shumë i gëzuar që së shpejti do të fillojmë projekte të ndryshme si në kulturë, në infrastrukturë, po edhe me emigrantë, me zyrën për integrim të kantonit Sankt Galenit të qytetit Vil dhe me kryetarin e komunës prej nga vi unë, të fillojmë së bashku se njëherit jam edhe unë vetë emigrant në atë shtet ose në atë qytet dhe vjen mirë kur që të vjen kryetari jonë atje dhe të bashkëpunojmë së bashku me projekte të ndryshme atje. Unë jam i gëzuar shumë që do të fillojë shumë shpejt ndonjë projekt mes komunës ku jetoj përkohësisht dhe komunës ku kam lindur unë. Ju faleminderit.